408.000 individë ose mbi 90% e qytetarëve kanë kryer kontrollin bazë shëndetësor ose thënë ndryshe check-upin në vitin 2018 në qendrat shëndetësore në të gjithë vendin. Që prej shkurtit të vitit 2015, shqiptarët e grup moshës 45 vjeç e lart kanë përfituar shërbimin e kontrollit të shëndetësor falas një herë në vit. Në qendrën shëndetësore ku kryhet check-upi paraprakisht çdo person dorëzon kontenitorët. Më pas merren të dhënat dhe infermierët bëjnë matjen e parametrave trupore. Për të vazhduar me pyetësorin mbi mënyrën e ushqyerjes dhe shëndetit mendor, në fund të bëhet EKG. Të dhënat e pacientëve dhe analiza dërgohen në laborator për t'u ekzaminuar. Pasi mbaroni procedurën e kontrollit në qendrën shëndetësore, përgjigjet e analizave i merr pas 2 javësh. Është mjeku i familjes i cili ju komunikon rezultatet, edhe qytetarët e Elbasanit, të cilët kanë mbushur moshën e caktuar, si kusht kryesor pohojnë për televizionin Skampa. Se e kam bërë kontrollin bazë të shëndetit dhe e rekomandojnë atë edhe tek të tjerët, pasi sipas tyre është efikas. Shpia që lloj ilaçi, po më. Jeni shëndetshëm. Mendoni se është i besueshëm? Po i besueshëm, na shajmë, lisht. Është i besueshëm. Po, e kemi bërë. Si u doli përgjigja? Do të thënë ishte e besueshme? E besueshme. Është një gjë që duhet ta bëjnë dhe të tjerët? Një gjë që duhet ta bëjnë dhe të tregojnë se çfarë smundje ke. E kemi bërë. Është i besueshëm? Është i besueshëm për atë që e kupton. Juve nuk patët ndonjë problem? Jo, jo, si problem fare, dhe tani jam mirë, gjëna fqafë. Është i këshillueshëm? Është i këshillueshëm, është i domethënë ta bësh dhe i. Ai që kupton, ai që s'kupton, mos e bëj. Po se kam pas rastin. Nuk e keni parë nevojshëm? Nevojshëm, se kam pas. Po si ide e qeverisë shqiptare, si ju duket? Patjetër. E ke bërë? E kam bërë. Si ju duket? Shumë rregull, në rregull. Është i këshillueshëm? Shumë i këshillueshëm. Për moshën tonë po. Çdo qytetar mund të drejtohet në qendrën shëndetësore pranë vendbanimit për të bërë kontrollin shëndetësor bazë pa pagesë një herë në vit.